Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në videon e sotme kam menduar t'ju sjell një make-up për në shkollë, duke qenë se shkolla fillon tani. Ma kanë kërkuar disa nga ju edhe më duk një ide interesante, pse jo? Do t'jetë një make-up shumë minimalist, me cilin ju do ndjeni shumë rehat, do t'a bëni shumë shpejt, fillojnë pa humbur kohë. Hapi i parë sigurisht është një fytyrë e lartë, dhe tani do të vendosim kremin hidratues. Sigurisht kremi hidratues është i domosdoshëm gjithmonë, edhe kur nuk vendosim make-up, edhe kur vendosim make-up, është shumë i domosdoshëm. Të gjitha produktet e përdorura do t'i keni të listuara poshtë, kështu që kush është i interesuar mund të lexojë edhe pjesën e description box. Tani, sigurisht që për një make-up në shkollë, unë nuk do t'a rekomandoja fondatinën. Dhe do t'kalojmë direkt tek concealeri, i cili mendoj se është mëse i mjaftushëm dhe mbi të gjitha është i aftë për të fshehur ato parregullësitë e vogla. Mendoj se ky concealerin nga Maybelline është concealeri më i mirë për përdita, pasi është shumë kremoz edhe shumë i lehtë dhe qëndron shumë mirë edhe pa fondatin. Disa concealera duken shumë keq pa fondatin, do me thënë e bën diferencen që ti ke vendosur concealer aty dhe këtej nuk ke asgjë, ndërsa ky nuk e bën absolutisht atë gjë. Është drejt fundit, po thuaj se ka mbaruar, duhet të blej një tjetër, por që ka edhe pak, edhe këtë make-up na e bën. Vendet e zakonshme është pjesa poshtë syve, ku mund të kemi damar, rastëzinj, apo lodhje, ky i fshin të gjitha, dhe sigurisht nuk do të harrojmë këto mikeshat. Neutralizojmë pak edhe këto të skuqurat e hundës, këtu anash, kush ka, edhe sigurisht dhe këto damarët të kapaku i syrit. Kush ka fytyrë të yndyrshme, i sugjeroj që të përdori edhe setting powder në mënyrë që concealeri të zgjasi sa më shumë gjatë ditës. Dhe gjithashtu mund të bëni dhe gjithë fytyrën me setting powder që të neutralizoni atë yndyrën. Sigurisht kush ka fytyrë të yndyrshme, për lëkurat e thata, ky është një hap i panevojshëm. Për vetullat do t'ju këshilloja thjesht një gel, kush ka vetulla të plota, një gel transparent, kush nuk i ka shumë të plota, një gel me pak ngjyrë, që të bëhen më të dukshme. Do t'ju sugjeroja që të përdorni vetëm një blush për t'i dhënë ngjyrë fytyrës dhe të anashkaloni bronzerin. Do të përdor këtë paletën nga Number 7, besoj se kështu thuhet kjo firma. Kjo paleta është një paletë që ka disa ngjyra kremoze për buzët edhe mollzat. Pra është edhe blush edhe një buzëkuq i lehtë dhe mendoj se është perfekte dhe e duhura për këtë lookun sa më të thjeshtë dhe natyral që duam ne. Këtë paletën mund ta gjeni tek londonlook.al, sigurisht do ta gjeni poshtë të listuar Instagramin. Dhe tani pastaj për ngjyrat mund të zgjidhni sipas preferencave. Unë kam testuar këtë paletën dhe më përpara dhe më ka pëlqyer shumë. Qëndronte shumë gjatë gjithë ditës dhe nuk ta bënte fytyrën të yndyrshme. Pra kishte një si tekstur velvet, diçka të tillë. Dhe do marr një nga këto ngjyrat, të cilën do ta aplikoj pak tek buzët sa për pak ngjyrë. Unë nuk e di ta mam rregullat, por me sa kam marr vesh në shkollë do përdoren maskat, kështu që nuk është e nevojshme që të vendosim një buzëkuq apo një shkëlqyes. Mund të përdorni thjesht një laps buzësh për pak ngjyrë ose thjesht edhe lip balm
ose dhe diçka të tillë, një blush kremoz. Thjesht për pak ngjyrë dhe që t'i keni të hidratuara. Të njëjtën ngjyrë që ta bëjë një look monokromatik, pra që të shkohet, të ta përdore edhe si blush. Që patu sfumua shumë bukur edhe dha një ngjyrë shumë të lezetshme. Sa bosh duket kjo fytyra këtej dhe sa e lezetshme dhe e këndshme duket këtej. Jam një fanse shumë e madhe e blushit dhe të mendosh që dikur nuk e përdorja fare. Kalojmë tek syt, sigurisht do jetë diçka shumë shumë minimaliste, do përdor paletën e Celine Cosmetics. Do marr një nga ngjyrat e leta fare, do marr ngjyrën Elodie për kapakun e syrit. Tani do marr ngjyrën Liri për tek fillimi i syrit që na duket më i hapur dhe i zgjuar. Ngjyrën Liri mund ta përdorni edhe si highlighter nëse dëshironi, por unë nuk e preferoj shumë highlighterin, kështu që do ta lë mat. Dhe tani do marr ngjyrën Skadrita. Mund të merrni edhe ngjyrën Vishnje ose Prizren, diçka të errët, por unë dua të zezën, duke qenë se jemi dhe në këtë periudhën e vjeshtës. Edhe do vizoj vetëm fundin e syrit. Një imitim peneli, gjysëm peneli, por që me anë të një eyeshadow bëhet shumë më shpejt edhe është më beginner friendly. Do me thënë edhe për ata që nuk ja kanë shumë haberin si të bëjnë penelin, me këtë mund ta bëjnë mjaft kollaj. Tani do të vendosim rimelin, sepse sigurisht nuk do të vendosim qërpik falca në shkollë. Në qoftë se unë nuk bëhem pis me rimel kur lye qërpikët, nuk ka shanse, domethënë, gjithmonë do më ndodhë, gjithmonë. Ky ishte edhe rezultati final. Pra, si që shihni, mund të realizohet shumë shpejt në qoftë se ju nuk do jeni duke shpjeguar si unë dhe mendoj se dukeni bukur të kuruar, por jo të lyer shumë dhe mendoj se është make-upi perfekt për në shkollë. Kaq ishte për sa i përket këtij tutoriali. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju ketë ardhur në ndihmë. Mos harroni të bëni like, subscribe, të më ndiqni në Instagram, edhe bashkë do shihemi javën tjetër, por jo të mërkurën si gjithmonë. Do t'ju lajmëroj se kur do mundem të postoj videon e javës tjetër. Dhe javën tjetër do të kemi një vlog, kështu që yay! Ju uroj gjithë të mirat, miru pafshim.